Ndërsa diplomatët e lartë amerikan dhe evropian janë të zemruar me sjelljen e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, Serbia po ndihet mirë pasi po trajtohet si një partner i rëndësishëm dhe duket se është pjesë e përpjekjeve amerikane për ta larguar Serbinë nga Rusia drejt Bashkimit Evropian, nga ku në fakt ka pak sinjale se bloku evropian është interesuar të ringjallë kërkesën afatgjatë të Serbisë për t'u antarësuar në BE, teksa Beogradi zyrtar ka kundërshtuar vendosjen e sanksioneve ndaj Rusisë. Serbia votoi për të dënuar Moskën në Kombet e Bashkuara dhe ndërkohë armë të prodhimit serb kanë përfunduar në duart e forcave ukrainase. Milovan Drecun, deputet nga partia e Vučić dhe kryetari i Komitetit për Kosovën, tha se Serbia bëri një zgjedhje të qartë për të qenë pjesë e Evropës. Rusia i përket lindjes dhe ne i përkasim perëndimit, por Serbia ende ka nevojë për Rusinë, sepse kundërshton çdo njohje të Kosovës si shteti pavarur nga Kombet e Bashkuara. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pavarësisht kritikave të fundit për Kosovën, tha ai, ende e mbështesin Kosovën 100% në të drejtën e shtetësisë, por atyre u duan marrëdhënie të mira me Serbinë sepse ne jemi vendi më i rëndësishëm në Ballkan. Ish presidenti i Kosovës Bexhet Pacolli ka thënë se nuk bën të spekulohet nëse do të ketë apo jo sanksione ndaj Kosovës nga SBA-ja dhe BE-ja. Ai tha se Kosova gjendet në një situatë delikate dhe sipas tij kryeministri Albin Kurti është duke u angazhuar që të gjejë një zgjidhje për Kosovën. Unë nuk do të doja të spekuloj, do të ketë apo jo sanksione ndaj Kurtit apo Kosovës. Do doja që asgjë të mos kishte ndodhur, deklaroi Pacolli. Kreu i AKR-s i pyetur se a duhet të heqë dor Kurti prej qëndrimit të deritanishëm dhe të plotësoj kërkesat e SBA-BE, a i tha se kryeministri Kurti i di vetë punët e veta dhe se është detyrë e tij që të veproj si pas situatës. Mohabiti qëndrimi Francës është kjo fjale Luigi Gurakuqit tek filmi Nëntori i dytë, teksa lexon shtypin ndërkombëtar për kraj Ismail Qemalit gjatë udhëtimit për në Vlorë, ku do të shpallnin pavarësinë dhe do të ngrinin flamurin. Kjo fjalë duket se ka lënë fërkimin e saj dhe në mendjen e analistit Sadri Rambaja, që ka habitur së fundmi me qëndrimin për Francën dhe përmes një artikulli të botuar thotë se ka zvuluar prapaskenat e diplomacisë sokullës e Eiffelit. Sipas tij, veriu Kosovës ka qenë pikë nevralgjike për interesat gjeopolitike të shumë aktorëve gjatë historisë politike moderne, përfshirë SBA-n dhe Francën, edhe se këto betejë bëhen për siguri dhe stabilitet rajonal, burime natyrore si Trepça, ujmani e Maja Pançiqit dhe rivaliteti mes të dyjave. Sipas Rambajës, qëllimi i angazhimit të Francës në dialog është që të imponohet një zgjidhje ku parashikohet të ndahet Trepça dhe të sigurohet trashëgimi i aksioneve që kanë ndërmarrë francezët atje dhe nga koha Miloševićit. Për këtë arsye, sipas Rambajës, veprimet e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti në veri janë domethënëse. Emsari i posaçëm i SBA-s për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, në një intervistë për Institutin për Politikë dhe Ekonomi Europës Juglindore, është pyetur për të komentuar deklaratën e ambasadorit të SBA-s në Serbi, Christopher Hill, se nuk e dija është kryeministri i Kosovës Albin Kurti partneri i SBA-s. Ai deklaroi se Kurti është partneri i tyre, mirëpo nganjëherë është partneri i vështirë. Më duhet ta pranoj, Albin Kurti është partneri ynë. Ai nganjëherë është një partner i vështirë, por mbetet partner. Kosova është partneri jon, Serbia është partneri jon. Kështu që në të ardhmen ne duam të përdorim marrëdhëniet e mira që kemi me Kosovën dhe përmirësimin e marrëdhënieve që kemi me Serbinë, që të gjejmë një rrugë të pranueshme dhe me benefite për të dyja vendet, që ato mund të jenë pjesë e BE-s, tha Escobar. Emisari i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në dialogun Kosovë-Serbi ka thënë në një intervistë se është ftuar për të raportuar në shtëpinë e bardhë rreth rezultatit të vizitës në Kosovë dhe Serbi që kishte gjatë kësaj jave. Escobar në Prishtinë ka paraqitur tri kërkesa të SBA-s dhe BE-s për Kosovën, deeskalim në situatës në veri, zgjedhje të reja në katër komuna dhe kthimin në dialogun për normalizim. Kryeministri Kurti për këtë qëllim është kërkuar të tërheqë pjesëtar të njësisë speciale nga objektet e komunave dhe që kryetarët shqiptar të punojnë nga objekte alternative. Por kjo kërkesë deri tani është përmbushur. Washingtoni dhe Bruxelli kanë kërkuar Vučićit që të nxjerrë serbët të dalin në zgjedhje pa kushte nëse ato mbahen. Të premten emisari BE-s Miroslav Lajçak i ka raportuar kryediplomatit të BE-s Josep Borrell, i cili tashmë ka njoftuar vendet e BE-s rreth vizitës. I janë ftuar në shtëpinë e bardhë që të raportojë për rezultatet e vizitës sonë në Beograd dhe Prishtinë. Në bazë të përparimit apo mungesës së rezultateve këtu do të vendosin për drejtimin e veprimeve tona, ka thënë Escobar. Emisari amerikan për Ballkanin Gabriel Escobar i ka kërkuar Kosovës të themelojë asociacionin e komunave me shumicë serbe, dërsa Beogradi të ndalë fushatë kundër antarësimit të Kosovës në organizata ndërkombëtare. Duke folur për marrëveshjen e orit, Escobar ka thënë se arritëm një marrëveshje ligjërisht e detyrueshme, që hapi derën për një marrëdhënie paqësore, konstruktive dhe të parashikueshme ndërmjet Serbisë dhe Kosovës sipas rregullave evropiane.
Kur u larguam nga Ori, u larguam optimist, por në 2 muaj që kur arritëm atë marrëveshje kemi pasur shumë kriza politike, dhe të doja të thoja se të gjithë ishin të paparashikueshme dhe mund të shmangëshin, pra ne duhet të gjejmë një mënyrë për të depërshkallëzuar proceset më njëherë. Dhe më njëherë të kthehemi në fokusin e zbatimit të marrëveshjes së Orit, tha emisari amerikan teksa dhe shtoi. Për Serbinë, kjo do të thotë që t'i jep fund bllokimit të integrimit evropian dhe ndërkombëtar të Kosovës, kurse për Kosovën nuk kupton fillimin e procesit të zbatimit të asociacionit, ka thënë diplomati amerikan. Që nga përfundimi i luftës në Kosovë, veriu i vendit ka mbetur një prej zonave që në vazhdimsi ka prodhuar trazira, tensione dhe pasiguri. Ngjashëm ka ndodhur edhe këtë vit, kur qeveria e Kosovës ka vendosur të dërgojë kryekomunarët në përvendet të tyre të punës në shoqërimin e policisë. Ky veprim ka nxitur reagimin dhe protestat e serbëve lokal, të cilët kishin bojkotuar zgjedhjet nën direktivat e presidentit serb Aleksandar Vučić, ndërkohë që qeveria e Kosovës për herë të parë është qortuar ashpër nga SBA-ja, duke u cilësuar si palë që ka nxitur tensionet. Amerika përveç Kosovës ka kërkuar dhe nga presidenti i Serbisë që të ulë gatishmërinë ushtarake dhe të kontribuojë në deeskalimin e situatës. Lidhur me qasjen e perëndimit ndaj Kosovës dhe ndaj Serbisë, pas ngjarjeve të fundit në veri, ka shkruar dhe diplomati amerikan tashmë në pension, Gerard Galucci. Ai teksa ka renditur ngjarjet që kanë çuar në tensionimin e situatës në veri, tha se shumë serb lokal mund të kenë qenë gati për të marrë pjesë në votime, por siç tha ai, u urdhëruan nga Beogradi që t'i bojkotojnë ato. Ai përmendi dhe financimet që Beogradi bën atë pjesë, përfshirë edhe kriminalet e etur për t'i mbajtur gjërat pezull dhe të pasgjidhura, pasi kështu është në interes të tyre. Sipas diplomatit amerikan, i cili ka qenë edhe përfaqësues rajonal i Kombeve të Bashkuara për veriun nga viti 2005 deri në vitin 2008, teksa SBA, BE dhe Quinti i bëjnë presion Kosovës për të prodhuar një zgjidhje, ata duhet i bëjnë presion dhe jo të joshin presidentin Vučić, që të lejojë serbët e Kosovës të vendosin vetë. Dhe vëndës kryeministri i parë i Maqedonisë së Veriut, Artan Grupi, ka komentuar mbi draftin për asociacionin të cilin Edi Rama ua ka dorëzuar ndërkombëtarve. Ai deklaroi se është një ndër personat që ka parë draft statusin e hartuar nga kryeministri Rama për krijimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe në veri të Kosovës, por zgjodhi të mos jepte detaje në lidhje me nismën, vetëm shprehu publikisht se mbështet atë. Zëvendës kryeministri i Maqedonisë së Veriut nënvizoi se iniciativa e Ramës i hap rrugë shtensionimit të situatës në veri, dhe mund të qojë në njëjën përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë. E kam lexuar dhe kam komunikuar me autoritetet shqiptare dhe kam përkraje të plot për iniciativën e kryeministit Rama, si një nisëm e mirë për të vijuar drejt zgjidhjes së problemit në veri, por edhe përfundimisht mes Kosovës dhe Serbisë me njëjën reciproke, deklaroi grupi. Politologu Jasmin Mujanovic ka dhënë një koment të gjerë në lidhje me raportet e tensionuara mes Kosovës dhe Serbisë. Ai u tregua jashtëpër me Amerikën dhe Bashkimin Evropian, duke thënë se reagimet e tyre ndaj zhvillimeve në veri të Kosovës janë surreale, madje Mujanovic vlerëson se SBA-ja dhe BE-ja nuk janë të interesuar për të larguar ndikimin rus në shtetet e Ballkanit, pasi sipas tij ata janë dorëzuar para përballjeve me presidentin serb Aleksandar Vučić. Në Bosnjë si në Kosovë, SBA dhe BE duken të painteresuara për të frenuar ndikimin rus në vend të kësaj, ato kanë kërkuar të akomodojnë nacionalistët militantë të mbështetur nga Moska, sepse perëndimi ka arritur në përfundimi se nuk ja vlen koha apo përpjekja për të përballur me njerëz si Vučić, Dodik apo Čović, në një rajon aq periferik ndaj interesave të SBA-s si Ballkani Perëndimor. Ndër të tjera, Mujanovic parashikon se Beogradi ka të ngjarë të vazhdojë të nxjisë kaos, duke ditur se Washingtoni dhe Bruxelli do të kthejnë kokën nga ana tjetër. Nëse Shtetet e Bashkuara do të kishin një rol më të madh dhe vendimare deri në vitin 2030, gjithë Ballkani Perëndimor do të ishte brenda Bashkimit Evropian, tha Gabriel Escobar, zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit dhe i dërguari special i SBA-s për rajonin, në një intervistë të zhvilluar për Institutin për Politikë dhe Ekonomi të Evropës Jugllindore nga Beogradi. Escobar tha se deri në vitin 2030 presin që investimet në ekonomi të fillojnë të krijojnë mundësi reale për antarësimin në BE. Unë supozoj se deri në vitin 2030 të gjitha vendet e rajonit do të jenë në rrugën e tyre të mirë për të përmbushur të gjitha kushtet për antarësim të plot në Bashkimin Evropian, se do bën një rrugë të gjatë për të reduktuar korrupsionin dhe për të hapur mundësi që të rinj të kenë një të ardhme ekonomike afatgjatë në rajon. Kështu që unë shoh një të ardhme shumë pozitive për Serbinë dhe për rajonin në tërësi, tha diplomati amerikan.
Luke Coffey, një bashkëpunëtor i lartë në Institutin Hudson dhe analist me përvojë për sa i përket sigurisë dhe politikës së jashtme, ka shkruar lidhur me ngjarjet e fundit në veri të Kosovës dhe rezultatin që sipas tij ka prodhuar gjithë ajo që ka ndodhur. Ai tha se dhuna që shpërtheu më 29 maj prodhoi trupa të NATO-s të lënduar, Kosovë të dobësuar dhe komunitetin transatlantik të ndarë. Sipas tij, prej ngjarjeve Serbia është trimëruar dhe Rusia është fuqizuar. Coffey theksoi se Ballkani vazhdon të mbetet një zonë destabiliteti që politikëbërësit nuk duhet ta ignorojnë. Ai kujtoi konfliktet e ndodhura pas përfundimit të luftës së ftohtë dhe shpërbërjes së Jugosllavisë, konflikte që si shtau vunën kontroll vetëm pas ndryrjes së jashtme ushtarake. Sipas ekspertit amerikan, situata vazhdon të mbetet e brisht dhe se ngjarjet në Kosovë e tregojnë një gjë të tillë. Presidenti Malit të Zi, Jakov Milatovic, vlerëson se për situatën në Kosovë është e nevojshme të zhvillohen zgjedhjet e reja në veri dhe të themelohet Asociacioni Komunave Serbe. Ai në një intervistë për gazetën austriake Der Standard gjithashtu ka dënuar sulmin ndaj ushtarëve të KFOR-it. Sulmi ndaj ushtarëve të KFOR-it ishte absolutisht i papranueshëm. Në fund të fundit ata ushtarë kanë bërë një punë mjaft të mirë në mbrojtjen e një pjese të trashëgimisë së kishës ortodokse serbe në Kosovë, ka theksuar Milatovic, duke shtuar se sipas tij, për të përmirësuar situatën fillimisht duhet të mbahen zgjedhjet e reja në komunat veriore dhe pastaj Kosova duhet të themelojë asociacionin. Veriu duhet të shkojë në zgjedhje bashkë me listën serbe, sepse duhen dy për të kërcyer tango.